Ma, ma thot dhe filxhani sa e sa njerëz paskam, që s'më duan këtu. Prit se do ta shikojmë një çik filxhanin tash. Shumë llafe. Paskam një vendosje për veten. Mm. Na pret një lloj sfide kokë më kokë. Rrezik në një sfidë del një rrugë këtu jashtë filxhanit. Po. Po. Paska një zog të kuq, një person që nga përmbys me shpinë. Po. Ti sa mi Paska një kurorë këtu lart. Çfarë është kjo kurorë? Mos është kurorë suksesi. Po. Ta shtypi herë si është rrugëtimi këtu brenda. Shumë i vështirë, shumë njerëz dy fytyra, shumë njerëz hipokrit, kontradiktor. E paskam shumë të vështirë. Paskam një gjarpër mbi kokë. Paskam një telefonatë. Mos më vjen ai telefonatë nga andej nga Italia. A naj video, a naj gjë. Po. A, a do dal të këtë javë apo s'do dal? ja. E gjithë shpia përmbys po dola këtu, po. Gjithsesi. Nejse. Oh. Kur i mbledh gjithë të them ato vezë, kush i prek? Po. Më kupton? Po, thuj gjithëve që vezët atje. Me kriju në shumë rrejti fetar, a din? Kjo është ideja. Kjo është unitet fetar. Po se kanë problem, po, e kupton. Kujt do me ja këtë ujin e kuq? Pyte Ganiun se ai merret me këtë. E, Anduel, me ujin e kuq kujt? Gani! Basta meriton për besë. O Gani, hajde pak! Prit, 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 prit! Ja, nuk e Kujt do ja hedhësh këtë ujin e kuq në kokë? A do të çumë çumë. Ujin e kuq në kokë. Bema t'ja me Ja, pas se s'bano. Nuk vet. Është ujë nxehtë plus. Që ke gjona por por se do djegesh. A ju duhet kjo ena me gatu gjo? Ha? A ju duhet kjo ena me gatu gjo? Po. Po voj du. Si dhe të rëndë jo, the? Jo. Është bojë ushqimore. Jo. Për të ftohët, për të ftohët, krijohet krem. Ajo do të ajo do të me një letër me me vaj. Po po çdo vezë. Të ftohët të nxjerrë krem. Po e fut mrem pastaj. U do të çdo vezë me me u ly me me vaj. Pse? E të shndrit. Mm. Ma jep edhe herë, ma nxirr edhe herë vezë jashtë. Mhm. Ma bje këtë. Okej. A i bëtë fiksa që fëtri? Ha? Sa bën? 20 copë bëna burr, mos e pa na them burr. Në gjina. Ma jep vetëm Është e thyme ajo, ajo është e thyme që ka tani. Ajo që ka tani, ja ku ke të thyme të majë. Çka më bëtë tash? Do ta lëmë kështu, atë unë e ha të thyme. Shiko, me i mbështjell secilën me nga një kështu, rik, me nga një Do ta bëj me vaj. Do ta bëj me vaj tash. Ja ku një vaj të ndë. Që kena më shumë, ajo është më pak. Ta derdh këtë bojën. Se po, bëj tjetër. Arik, ta derdh. Po, po. Një të parë, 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 këtej, parë, parë, këtej. Këtej, këtej, këtej. Një që është e hapë, një aq. Dubo. Shumë hapë. Të qa bën tash? E që. Hmm. Por servilet. Ha? Por servilet. Qa negativi më da, më vdekshën.